إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. لتبلغي ضعفكم ترى الله سبحانه وتعالى نسأل ممريك بكم الله لا فرغت لممريك بكم الله أدرغت كريسة تجد اسمياني كشية كريسة كوبشتتم تكريوسي prej ndur nga kush kërkoj prej kryusit. Andaj, Resulullahi alayhi salatu wassalam e udhëzoi dhe e mësoi shokun e tij i cili i kërkoi drejt për drejt. Më mësoi ja Resulullah ta duaj. Allahumma i shfini o Zot më shëro. Wahdini më udhëzo. وارحمني ممشرا وارزقني لما فرنزا بس انتارك ان مشتاقا بدل الطريق وستاس كل تيتر الله ينالو تفضل قبلين كمون تدل ريروبي زاكنيش كنت ذا هذا ينطال نيلي نسكيشتين دي ون مروبا زوتي نالو Dalë shpëtimin shumë shpejt. Zoti ka shpëtuar dinin e imanin. Ty edhe mu. Salavatet ja qëjmë selam Resulullahit selam duke thënë. Jo vetëm ja qëjmë selam. Se s'kemi zarë, i putë zarë. Por duke thënë, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد كاشني برشنديتي بر بيغمبري صلى الله عليه وسلم أما نت برشنديتي هم إبراهيم عليه الصلاة والسلام edhe shokë të pejgamberit të hynë punat për shëndetje, edhe kretë besimtarët të hynë derë ditën e kiametit. Allahumma salli ala Muhammed wa ala Ali, ala Ibrahim wa ala Ali. Ishtë e Ali, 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 jetë për metet e të hynë derë ditën e gjëkimit. Të ndëruar vëzër, të gjithë e dini, Allahumma ka të kriju urdhënin e ti me përfilë. Ajo që e përfilë i urdhënin e ti i thëjmë i badetë. Allahu në ka kriju me bo i badetë. Në fjallën i badetë shqipë se kemi, për e kuptojmë të gjithë. Ose, Allahu në ka kriju për të adhuru vetëm atërë. Ka adhurim, që dhe me thonë, përfilë e urdhënin ti është adhurim. Po se përfilë e se adhurim. Edhe ka marrë bine me tekst, si kur që ka bojnë në një zafërishë, për pa njohje dhe pa vendije, dhe të më adhërojnë filan sportisti. Do sa kjecë për bojnëshë. Unë adhërojnë filan këntare. I dhe ma zi për bojnëshë. Sa adhërojnë asë këntë, mund të ndërojnë dhe respektojnë. Për të adhuruar, vetëm Allahu adhurohet. Baba e nëna respektohet, gruja të dërohet dhe fëmija e dukohet. Mos i përzi kodla të shti. Se cilë e kodë fjallën e vetë. Allahu adhurohet, baba e nëna respektohet, gruja të dërohet, fëmija e dukohet. A të e fëmija respektohet, adhurohet. Ja, dhe adhurohet dhe e dukohet. A fjallë ekstra më të dhe. Që mërës me i përzi kablët e milion pa kablët të një. Allah, Allah.
Yes. I've been regretted. Yo. Ria, për me ujit bakët e të tjepër. Dete që janë shpëtët peshë, a i harë peshë që të vetë. Jo. Na e rumër njerë. Pena që më në frytë, që shia, krejsia, kumla, të krytë patë në njësatë, së në frytë të. A i harë peka të vetë, jo. Të përshlejma, të përshlejma, ty, e a vjerë. Lëba që kullot, a pin tëmli në vetë vetë. Për ku jema? Allahu në Kur'an për në thëtë, ku e ledhi aja është të cili, këllë ka lekum më afiltar të gjemira. Ashtë Allah për e cili për ju të gjitha gjëllë të katë kërinë. Bleka që më lërë një altin e harbet. Kemi këtë bletarë shumë? Alketë. Edhe mjallon një bletës, ajo i dhënohët. Se, del 8 km e ndres në këtarin, ty me të dhëmë, e ti me në shqitë një, ose me në e faqë. Amon, në me hante! Pula, i bon vezën. Se nuk i hantë për dele këllot, e bon nga një vezë ty. A jemi të bindu. Nga Allah për qëka për thërë. Lëma këllëpë në gjinë e vëllinë se illa li abudur. Pra, mas i kreta për tyje, i kam krijuë, ty për të jelur në gjësendër, ty dhe gjinën, djallën, gjinën dhe insinë, në zonën dhe shëjtonën, ju kam krijuë, ligjën të me që unë vetë, me me adhuru, se adhurim nuk vërë në shtrim dhe poshtërsi dhe sklavi, adhurim është ndërë dhe karakter. Po me kemë që ishim bim të rapë që pak, u thamë në hoxë në të ndimoje nëse të avojnë të gjohërësitë, se unë dhe qështu që shpofoli ma kuptoni gjuma. Kër është gjallë për adhërim, Allahu i ka qëjtë adhërus, o ibad, për fjetë, ibad al-Rahman, ibad. Kër është sklavri dhe rëmëdim, në thënë, abid të poshtë, abid, këta ibad, këta abid. Në nuk jemi abid, në jemi ibad al-Rahman, që adhërim të liusin, në të liqë. Dhe zëmën me konë abid. Robert. Po s'kemi tërë në qëtër, të thonë në Robert të Allah. Kjo fjallë e Robert pak për qëtë si keqë, Robert. Shkijet të është, të nga shkijet i Vëzlavis. Pa ta sërpjes të është, bëdë shqipë të Robert. Ma mirë në grobë se Robert. Bolje grobë në në Robert. Po sërë qënë të fjallë. E ju se dini së në qenë. O vlasë në të minë, krenaria ma e madhër është tjeshtë robin e ti. Ama poshtërësia ma e madhër është tjeshtë robin e në qitë. Po ecë një djetar rrugës, po ecë një djetar rrugës. Dhe përshetë, njani në një karë, shumë për lasdrohet në atë kalli. Kalli të një, që zdi me ecë një. E këtë djetarë e nalë, e thë, o zëtë një. Tha, që e duku lasdruar në këtë kalli? Ku punësh? Tha, jam punëtor të mreti.
jam punëtor të mbreti. Për çka po ishte aty të mbreti? Pastroj, pregatis bukën, rregulloj, laj. Punëtor. Që ti aq punëtor edhe aq lazdran, që qenë kjero, a je robi Zotit, sa ja unë jam robi mbretit. O të keqen. Pse? Po më s'ni përqyë mbretit, qka të banë? Pa më dënon, më burgos, më ra, sa ta nuk përsejt, mbretni nuk përsejt të drejtim, edukojmë rept. Tha, o robi Zotit, hiqë robi lëkit mbretit, boni robi Zotit, kur t'ka bon, t'a falen. Nuk të rehe nuk dënon. Do të kanë gjerë prej robi lëkut njëzimin, të jetë njëri krenaria ma madhe, është të jetë që robi Allahu Subhanahu wa ta'ala. Andaj, prej kësa i hirtës, po du me ju fam juve të gjithëve. E sidomos gjeneratës së ri, që ta mbjellni farën e mirë për ta korë bereqetin e mirë. Shikoni u vllaznit e mirë. Na që po jetojmë këtë botë, që të fije të adhurimin që po e bëjmë, të pak adhurimin që e bëjmë, namazin, agjerimin, kurbanin, a gjullë e punë. Respektin e prindëve, edukimin familjarë, që të fije adhurim? Dhe e lau, se të tham, adhurim dhe e lau, dhe më tham për fije, tur të vëti, që i është adhurim? Adhurim, me marë definicionin, për e rafë që po ju foli, se në qëtim, fjallë adhurim nuk e di edhe unë e fa definicion, apo nuk ka, po po mduhët që nuk ka kjo fjallë definicion, kurse prej arabishtës të dhërim, që të më thonë adhërim, a i bada? Të i përfilët urt një Allahut, Subhanahu wa ta'ala, edhe ndaj Allahut, edhe ndaj kryesave. Edhe ndaj Allahut, edhe ndaj kryesave. E kënë bytë Resulullahin, ja Resulullah, i dërgore Zotit, qëfar haku i kemi Allahut, ta të adhërim vetëm atë, e mës të i përshkrujmë shoq të adhërim. E Allah është për hakin e fanire, pasi që të adhërëve të mështë i përshkrujmë shoqë ati, në ka haknire të në fusë në gjenet e mështë në ndështojnë. Në të dhujnë. Pra ndër që të adhërim që për e vërë, mështë bëhën për sy e faqe. Por në të bëhën vetëm për sinqerisht për Allah. Kjo një. E dyta, pjesë në këtë drejtim, zbresim prej adhurimin dhe Allahu, se këtë këdo lidhe në adhurim, njërë po, kur ti ndarë në do të në që shumë tema në mojë. Të respektojnë babë e në. Po di shkonë respekti i babës e nëmës. Pas adhurimin, Allah vjenë baba në rëzmi. Dhe për një e ka rrahë një anë, i gjallë shumë në nësë bokë se ka mytë krejtë. E ka mytë, që të është para të dhe një anë i mytë. E ka mytë blabë. Shumë kje që rëgjitje. Qëra të kjo marinë e me kjo Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam? Masa dhurimit dhe Allahu gjellë gjellalu, a që është fort në respekt i babës e i nënës, a që është i fort, sa që pa pëlqimin dhe pajtimin e tynë në lajteje, së në hysh në gjenit. A më më po fare 5 vakte, në është 50 vakte fali, jo 50 fali. Ka thonë profetë që dhe jemi Resulullahi sallallahu aleyhi sallam, el aq, la ju të fërë në gjenit. Arrogantin dhe i pritve, së në hinë gjenetit. Së se pjederin e gjenetit tjede, po i një gjume, unë e hinë, po
Po që gjë, se mos ke ajo që shpi e dënjohës që ti po inke. Nëse baba dhe nona se më fnaqën prej teje, ti në gjenecën një që. Ure bre, atë volumen që jam që që ure dhe i baba se ne. Ba, në... Atë bohëm të kushtë të i baba dhe Mirë po, e patëm për në fatë, në rrë. Shkodronë të dojmë në rrë për hisë. Kjo marrin e komunizmit në qëti fare. Turpë në kësa judesë në mrashtë, në qëti krejnë pëshina e kërkës. Babë dhe në, nuk gjenë shkodronë. Ka njëherë kërë të plodhësh. Thuvësht, ja Allah, për shumë herë thuvësht, o, në në të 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 shenë. Pra ndaj, të shikin një gjallë babë e nëmë, sot prej meje të prej kamë. A kishë bërë me që dorën, ku shika babë e nëmë gjallë, ku shumë. Qo një dorën të shumë, shika babë e nëmë. Ose edhe vesh nëmë, nëse edhe vesh babë. Ta shumë keni një përësi prej neje, për të krejë një shpi, me i puthë duër dhe në babë, babë e nëmë. E boni! E? Hajde e boni, këllëzërë. Gjitha, se në përëpën shqitë, ki si folë të babës dhe nëmës që s'pe qëndore. Mirë blejë një zemë, qohësh, në sabah qohësh. Në sabah jo, se sabah i herë, e së qohësh i sabah. Në gjashtë e më shtatë. Ku? Turë, të restorantë, në bëjë kafe, më blejë një pacet cigare. Se së përbësh turë në shku të furra me blejë kafës edhe nënës një pjekurin në këndzitë. A, po për. E kimi në gjallë? Njënë, e kimi e puthë duër dhe balën sotë? Ha? Po. Ishim me një ceremoninë të haqëllëpë të vitin e kaluar në dusë. Ceremoninë e madhe, një që në një zedvehtë një bëmë fteshtë e klavë, që ka arë prej haqëllëpë, e kimi në ceremoninë. E kishë në në gjallë, dhe në rrë biseda mu me majtë fjallinit, dhe është kishë e putë babës edhe në nësë për të këtë të shpija. E kishë në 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 të fahorës, dhe në kam në në këtë. Dhe është e putë ishë babën në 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 dëdurë. Ishte me shdisi në që në një zëvëtë kogja i matë në restorantë. E kishë në në pak me peshë të letë, e mori, jo me putë, për kamët, ja putë, ja putë, ja putë, kamët. E duër t'ja puthi, e balin t'ja puthi, e puthi shumë, a bom me këto mbyllë programi, ne prishin kretë prindë, emocionëve në shkatërojë. Për më dashik, pse, ku nuk më baba dhe në nga i t'gjaqën, në islam, Allahu nuk më i t'gjaqën dhe i t'i. Pra ne i qatë adorim që bëjë, bëjë, Mësoni e vënatë në leqën, ju putëtore në primëve. Jo me mësuat të nërën, që i shkatërruën fëmijët me këtë aparat shëjtonëtët. I shkatërruën fëmijët. I sa shkatërruën fëmijët. Tu me më shumëkarë në shkretë, jemi të ngritur dhe jemi emancipu. Jemi edupu dhe jemi kulturu. Pse? Se fëmija i në këndim 3 vjeqë, në 4 vjeqë, me qërë qërëgari në me ljurë në gjithë dërinë në ta.
أكم سوف نيايت تركة البيت الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الله ينام الزوف باش من فمين تلقون آمين كدو تركة Prej pjesës e edukimit në islam, respekti i gruës dhe respekti i burit. Pra, një respekt shumë reciprok në zdy. Për në kemë familja e lumë. E katërta, që ti marim në në kënë të një, në i edukua këllëma në këmi. Adhurimin e Allahut, respektimin e prindra, ndërimin familjar, edukimin e fëmijë. Vinë të një rezultatet. Mbrojtjen e dinit, mbrojtjen e vatanit, mbrojtjen e moralit, dhe mbrojtjen e ekonomisë. Për këta jemi të kriju bashkë. Dhe ma khalap të gjinë në vërinë se i lali abudun, dhe ma khalap të gjinë në vërinë se i lali abudun, e këm kryu praza tjetër njerim dhe insin dhe gjinin dhe insin vetëm se më adhuri Allahum Subhanu Kala Allah i nga mësaf qësh me adhuri më mësbiri e mësbiri e kemi edhe qësh me ulluf edhe adhurimin me pes pot namazit me haqëzër me zëqat me agjerin të Ramazanit me prerjet e kurbanit me respektimin e prindve me edukimin familjarit që në ratë Të lusim Allahum Gjallu Gjallu dhe në duke ofte dhe njeve të gjithve edhe në e falë gabimën të gjithve, inshallah ta'ala. Va kuru qawlihada wa astaghfirullah li velikum, thoni prej zemrës, prej shkëtë, thoni Allahum, astaghfiruke ya Allah, o Allah në e falë gabimën, inshallah Allahum në odzëm të gjithve. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين أشني فرساني الشعر زيسما الله المحق ألا قلت الحمد لله لا قلت الله Më meritë në hapë. Rezultati pozitiv nuk mund më ardhë vetëm të ata që jenë të devotshëm. Se zvjen rezultat spontanisht, për rezultatin e jetë ajë që ka të reguë që është kalej edhe që është nuk kalej. E që dyra jetë të shumë shumë të shkurta për juve. E treta fjallë në këtë marathonje dhe nuk bartin, nuk bartin shpirë armiqësi ndaj askujtë. Pse ndaj askujtë? Se në pse, ti me pas armiqë mi ju pasu në spredikoj. Se predikimi, dhe më thonë, mi ndalu një spredu pëskeqë. Keni pa në komunikacion, kër e sheni në radar, ti nga krena ti polici. Në radar, në përshojmë që është radar e atje. Me drita e qëtë. Ma ju stashim, në nashë, a baloj për dini. Pse? Që mos bjerën grasë këtë dini. Me e pa një grobë të kundë. Me e pa një grobë të kundë. Në kuset. A le është të një këtë kundë? A le jësh? Në le jësh e të një? Raki, të të raki. E të një mishë përsonë. O la u duan li la vatale dhalimi. Kemi në armiqësijë ndaj të tjerëve? Pse armiqësijët? Armiqësijë kemi ndaj shejtanit dhe punëtorve dhe bashkëpunëtorve ti që bëjmë që rëditje në fyrë tokës. Allah në mështofë të dy. Allah në kanë su obëz në nga. Shikoni, me kalu këtë në shkollat, fillore, të mesme, master, doktoratur, kërkund, punëtorët e arsimit që të tregojnë me cili përgjitje ki me kaluat, kalëzën për rëzullin përgjitë të unë, jo. Asku shasë fillore, përse boje hile, mësu si me konë me hile, kalëzën, a majtë i për hile gjitë.
Jo, Allahu në Kur'an po na tregon me çka shpëtoi. Po na thot, mo që po thot çfarë në bëhet dua. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaban-nar. O Zot, na jep të mirat e dunjas dhe të mirat e akhiretit dhe na shpëton nga ndëshkimi i zjarrit. Ai i parë. Tjetër në përna të lëna, Rabbena këfirli dhe li validejnë dhe li mu'minin e jo më e kumën, isa, o Zot, mi falë më katët e mi, edhe dy pritë dhe të mi, dhe gjirë besimtare që të jenë të pasë për të dalim para të jetë ditën e lëkarilë a mesë. Allahu më nëmësën me shka më darë. Po pse Allahu më nëmësën me shka më darë? Sepse Allahu është Arhamur Rahimin, më i mëshirë në shmirë prej gjithë, dhe në jemi krijesat, a jesh krijuës, a jesh më i mëshirë në shmirë. E në zdim shka më hëmë pastaj. Inshallah nuk më mërzitët, edhe atë dy minuta, së të spatë, më më shumë, inshallah se këmë zgatë shumë sëmë. Musa a.s. ka pas vla Harunin, Harunin dhe Musa dy vlazën, dy të pejgamber. Ama Musa pejgamber para Faraonit, para Faraonit, para Harunit. Musa s'ke shpallë të Rani. E ta është Musa e pa vetën që ka nevojë për një përgraje, në predikim nga vetë, o Zot, po një dua, a që mua një përgraje, vlaun ti. Allah ja përcet e shirën, një po një Harunin pejgamber. Pejgamber, pasi pas, të vratit të Musës, jo një përveqë, në të njëtim një përnarës për e Musës i këshillat, në simet për e vlau. Vdic, Harunin. Harunin vdic. Musa e qenë gërë, pas e aci zvone qenë gërë. Dhe janë njësi kohën, Musa vlau, që e ka vërëvës, lët e lët. Allah i e foli Musës, o Musa, a u dhimbe shumë për vlam, a u dhimbe, që përqarë, pse përqarë? Sa u dhimba si vlam, se më pot një kratë, në dabe, në predikim, u dhimba si vlam, se më pot vetën një kratë. Mjerë për ma shumë u dhimba jara, bi që e futa në grotë, në këtë të stirë, që e sirë, një bullohë për e sirë, në këtë grëpë, e nuk di që dhe bëmët me tamë. Nuk di që dhe bëmët me tamë. Allah i folje dhe i tha, o Musa, o Musa, me i pas leju të vdekurit me folë, me i pas leju me folë mas i vdesim, kishin me të regu, se e në taku me matë më shirë në shmitë me Allah. E bo një rahatë. Musa e bo një rahatë këtë. Se u taku Allah me Arhamur Rahimin. E Arhamur Rahimin është Allah që në gjithëve. O Musa, rëbile të dhije në gabin me i bëjë Rahmet e Fali, që tonë për e përmendë në fundit, hilën si adërë. Hile, ropi ka bon, gabim e bon, ama hile me bon, zban. Allah i në lërgoft hilen prej shpirtit. E thoni hile, ju që në rinë. Ha? Hile, shërë e keqë. Hile me bon, shindetje, matje, në gjithë shka pa hile. Allah të të shanë gërë në rujt dhe hineve të shëjtanit dhe shërëve të tia, aku në këllë i hëdha vë astagfirullah alimelekum, tërni astagfirullah, vërë në salari në salatët e në hadhi fërfari vë nukëm, vërë dhikrullahi ekber, vë allahu jahër në më të sënë.